Ka shumë raste gjatë ndërtimit të një faqe webi kur do ju nevojitet të shkruani lista. Dhe HTML ofron 3 lloje të tilla: lista të renditura, lista të parenditura dhe lista përshkruese. Lista të renditura krijohen me etiketën OL, që qëndron për ordered list. Brenda, çdo element i listës futet midis etiketave LI, që qëndron për list item. Elementet e listës renditur paraprihen nga numrat, duke nisur që nga numri 1, por kjo mund të ndryshohet duke i vendosur cilësin type etiketës hapse OL. Nëse tipi është i barabart me A të madhe, renditja elementve bëhet me shkronja kapitale, duke filluar nga A-ja. Po të jetë tipi A e vogël, renditja bëhet me shkronja të vogla. Ndërsa I e madhe dhe I e vogël e bën renditjen me numra romak. Nëse duam që numërimin mos ta nisim nga njëshi, atëherë i shtojmë etiketës OL cilësin start dhe e barazojmë me numrin që duam. Listat e parenditura krijohen me etiketën UL, që qëndron për unordered list, dhe si me listat e renditura, brenda çdo element duhet të rrethohet me etiketat LI. HTML ofron edhe lista përshkruese, të cilat përmbajnë terma bashkë me një përshkrim për to. Për të krijuar një të tillë, duhet të hapni etiketat DL, që qëndron për description list, dhe brenda mund të krijoni një element termi me DT, dhe përshkrimin për atë term futeni më poshtë brenda etiketave DD. Gjithashtu, mund të vendosni lista brenda listave me sintaksin që dëshironi. Për shembull, mund të bëjmë një listë skuadrash futbolli dhe për secilën skuadër të shënojmë lojtarët për katës. Dëgjohemi te e radhës.